Ai kishte gjithçka. Para, pushtet, makina luksoze dhe një perandori biznesi që rritej çdo vit. Por një ditë, ai mori një vendim që do t'i ndryshonte jetën përgjithmonë. Ai e la gruan e tij, gruan që i kishte qëndruar pranë ku nuk kishte asgjë, vetëm sepse ajo nuk ishte më perfekte për sytë e tij. Në vend të saj zgjodhi një vajzë të re, të bukur, plot jetë, një ëndër që mendonte se do ta bënte të lumtur përgjithmonë. Por ajo që ndodhi më pas nuk ishte as pak ajo që ai priste. Sepse ndonjëherë tradhtia ndaj atyre që të ndihmuan të ngrihesh ka një çmim shumë më të rëndë se sa mund ta imagjinosh. Arbeni ishte një nga njerëzit më të pasur në qytet. Një milioner i vetëbër, ai kishte nisur nga zero. Dikur, ai ishte një djalë i varfër nga një fshat i vogël, që punonte ditë e natë për të ndërtuar diçka nga asgjëja. Dhe në atë kohë të vështirë, ishte vetëm një person që nuk e la kurrë vetëm, gruaja e tij, Elira. Elira nuk ishte thjesht gruaja e tij. Ajo ishte mbështetja, shpresa dhe forca që e mbajti gjallë kur gjithçka duke e pamundur. Ajo punonte 2 punë për të mbajtur familjen ndërsa Arbeni ndërtonte biznesin e tij të parë. Ajo sakrifikoi rinin, ëndrat, madje edhe shëndetin e saj. Por vitet kaluan dhe gjithçka ndryshoi. Biznesi i Arbenit shpërtheu. Ai u bë i njohur, i fuqishëm, i rrethuar nga njerëz të rinj. Festa luksoze dhe jetë që dikur vetëm e kishte ndëruar. Me kalimin e kohës, ai filloi të shikonte Elirën ndryshe. Ajo nuk ishte më vajza e re që kishte qenë dikur. Trupi i saj kishte ndryshuar nga vitet e sakrificës. Fytyra e saj mbante lodhjen e një jete të vështirë. Ajo ishte bërë më e heshtur, më e tërhequr, por ende e dashur dhe besnike. Ndërsa Arbeni, ai kishte filluar të turpërohej prej saj. Në evente të rëndësishme, ai shpesh e linte në shtëpi. Kur ajo i kërkonte të dilnin bashk, ai gjithmonë gjente justifikime. Në vend të saj, ai filloi të shfaqej me njerëz të rinj, elegant dhe mbi të gjitha vajza të bukura. Një prej tyre ishte Sara. Sara ishte gjithçka që Elira nuk ishte më. E re, e holl, energjike, me një buzëqeshje që tërhiqte vëmendjen e të gjithëve. Ajo dinte si të fliste, si të vishej, si të hynte në botën e Arbenit pa u ndjerë huaj. Në fillim ishte vetëm një flirt, pastaj u bë një zakon, dhe më pas një obsesion. Arbeni filloi të kalonte gjithnjë më shumë kohë me Sarën. Dhurata luksoze, udhëtime sekrete, darka në restorante të shtrenjta, ai po jetonte një jetë të dytë, një jetë që mendonte se e meritonte. Ndërkohë Elira e ndjente që diçka po ndryshonte. Ajo nuk kishte prova, por një grua gjithmonë e ndjen kur burri i saj largohet shpirtërisht. Ajo përpiqej ta rikthente, të fliste me të kuptonte çfarë po ndodhte. Por çdo herë që ajo përpiqej, Arbeni bëhej i ftohtë. Mos e egzagjero, i thoshte ai. Jam i zënë. Kjo është e gjitha. Një natë gjithçka shpërtheu. Elira e priti në shtëpi, me një darkë të përgatitur dhe një shpresë të fundit në zemër. Ajo kishte vendosur të luftonte për martesën e saj. Por Arbeni hyri dhe pas një ndjenje, pas një hezitim, i tha fjalë që do ta shkatëronin atë. Dua divorc. Heshtje. Ajo nuk mund ta besonte. Mendoi se ishte një shaka e keqe. Por fytyra e tij ishte e ftohtë, e vendosur. Pse? Pyeti ajo me zë të dridhur. Arbeni mori frymë thellë dhe tha diçka që do ta ndiqte gjithë jetën. Sepse nuk je më ajo që dua. Ajo u thye në atë moment. Vitet e sakrificës, dashurisë, përkushtimit të gjitha u reduktuan në një fjalë të vetme. Pak javë më vonë, divorci u finalizua. Dhe vetëm disa muaj pas kësaj, Arbeni u shfaq publikisht me Sarën në krah, si partnerja e tij e re. Ai mendonte se kishte fituar gjithçka. Një jetë të re, një dashuri të re, një fillim të ri. Por ajo që ai nuk dinte ishte se kjo zgjedhje do të ishte gabimi më i madh i jetës së tij. Fillimi me Sarën ishte si një ëndër. Çdo gjë dukej perfekte. Arbeni ndjehej sikur kishte rifituar rinin. Ajo qeshte me çdo shaka të tij. E admironte në çdo moment dhe e bënte të ndihej rëndësishëm më shumë se kur më parë. Ata udhëtonin shpesh, nga ishujt luksoz në Mesdhe, deri tek resortet më të shtrenjta në Dubai. Fotot e tyre mbushnin rrjetet sociale. Buzëqeshje perfekte, trupa perfekt, një jetë që shumë njerëz e nderonin. Komentet ishin të shumta. Çift perfekt. Sa bukur duken bashk. Dashuria e vërtet ekziston. Arbeni i lexonte dhe buzëqeshte. Ai besonte se kishte bërë zgjedhjen e duhur, por ajo që nuk dukej në foto ishte e vërteta. Sara nuk ishte si Elira. Ajo nuk kishte qenë aty në ditët e vështira. Nuk e njihte Arbenin kur ai ishte askushi.
Nuk kishte sakrifikuar për të, dhe mbi të gjitha nuk e donte në të njëjtën mënyrë. Për Sarën, Arbeni ishte një mundësi, një derë drejt një jete që ajo gjithmonë e kishte dëshiruar. Në fillim ajo ishte perfekte, e kujdesshme, e dashur, gjithmonë në humor të mirë. Por me kalimin e kohës maska filloi të binte. Ajo filloi të kërkonte gjithnjë më shumë. Fillimisht ishin gjëra të vogla. Një çantë e re, një makinë më e mirë, një apartament më i madh. Arbeni nuk e kishte problem. Për të, këto ishin detaje. Por kërkesat u rritën. Dua një vilë pranë detit. Dua të hap biznesin tim. Dua të investosh në këtë projekt. Dhe çdo herë që Arbeni hezitonte, ajo ndryshonte. Bëhej e ftohtë, e distancuar, madje edhe agresive. Nëse më do e bësh, i thoshte ajo. Arbeni filloi të ndjente diçka që nuk e kishte ndjer prej kohësh, presion. Ai kishte menduar se po hynte në një marrëdhënie të lehtë, të bukur, por në vend të kësaj, po përballej me një realitet krejt tjetër. Një natë, ndërsa ishin në një restorant luksoz, gjithçka mori një kthes. Sara ishte e mërzitur. "Çfarë ke?" "Ke?" pyeti Arbeni. "Jam lodhur," tha ajo ftohtë. "Lodhur nga çfarë?" Ajo e pa drejt në sy. "Nga kjo jetë." Arbeni u shtang. "Kjo jetë? Po jetojmë si në ëndër." Sara qeshi lehtë, por ishte një qeshje pa ndjenja. "Për ty ndoshta, për mua është monotone." Ai nuk mund ta besonte atë që po dëgjonte. "Monotone? Udhëtojmë, kemi gjithçka." "Po, kemi gjithçka që të dëshiron," e ndërpreu ajo. "Por unë dua më shumë." Kjo ishte hera e parë që Arbeni ndjeu një boshllëk të vërtetë. Me Elirën edhe në varfëri kishte pasur qetësi, kishte pasur ndjenjë, kishte pasur diçka të vërtetë. Me Sarën kishte vetëm kërkesa. Ditët kalonin dhe tensioni rritej. Ajo filloi të dilte shpesh pa të. Festa, evente, njerëz të rinj. Arbeni filloi të ndjehej i përjashtuar nga jeta e saj. Ironikisht, ai po përjetonte të njëjtën gjë që i kishte bërë Elirës. Një mbrëmje, ai vendosi ta surprizonte. Shkoi në një nga klubet më të njohura të qytetit. Aty ku Sara kishte thënë se do të ishte me shoqet. Por ajo që pa i ngriu gjakun. Sara ishte në pistën e vallëzimit, në krahët e një burri tjetër. Jo thjesht duke kërcyer, por duke e parë me të njëjtin shikim që dikur i kishte dhënë atij. Arbeni qëndroi i ngrirë. Zemra i rrihte fort. Mendja i shkoi menjëherë tek e kaluara, tek Elira, tek momenti kur ai e kishte tradhtuar atë në të njëjtën mënyrë. Ishte sikur jeta po i kthente gjithçka mbrapsht. Ai u afrua. "Sara." Ajo u kthye dhe për një moment u duke surprizuar, por vetëm për një moment. Pastaj buzëqeshi. "Ah, erdhe." "Asnjë faj, asnjë turp. Çfarë është kjo?" pyeti Arbeni, zëri i tij i mbushur me zemërim. Ajo ngriti supet. "Po argëtohem." "Me dik tjetër." Ajo e pa drejt në sy dhe tha fjale që do ta shkatëronin atë. "Mos bëj sikur nuk e ke bërë edhe ti." Heshtje. Goditje. Realiteti e goditi më fort se kur. Ai nuk kishte asnjë të drejtë të ankohej, sepse kjo ishte pikërisht ajo që ai kishte bërë, dhe tani po e paguante çmimin. Ajo natë nuk mbaroi me skenë, nuk pati britma, nuk pati drama si në filma, vetëm heshtje. Një heshtje rënd që i rambi supet e Arbenit ndërsa shikonte Sarën duke u larguar pa kthyer kokën pas. Ai qëndroi aty për disa minuta i ngrirë, ndërsa zhurma e muzikës dhe dritat e klubit vazhdonin si të mos kishte ndodhur asgjë. Por brenda tij gjithçka kishte ndryshuar. Ditët që pasuan ishin të çuditshme. Sara u kthye në shtëpi sikur asgjë nuk kishte ndodhur. Ajo sillej normalisht, madje edhe më ftohtë se zakonisht. Nuk dha shpjegime, nuk kërkoi falje, dhe kjo ishte ajo që e çmendi më shumë Arbenin. "Duhet të flasim," i tha ai një mëngjes. Ajo po pinte kafe e qetë. "Për çfarë?" "Për atë që pash." Ajo ngriti vetullat lehtë. "Ah, ajo. Vetëm kaq. Asgjë më shumë për të thënë?" pyeti ai me zë të tensionuar. Sara vendosi filxhanin në tavolinë dhe e pa drejt në sy. "Çfarë do që të them? Të paktën një shpjegim." Ajo buzëqeshi lehtë, por ishte një buzëqeshje që nuk kishte asnjë ngrohtësi. "O, ja shpjegimi, nuk jam e lumtur." Fjalë të thjeshta, por goditje e fortë. Arbeni u shtang. "Çfarë do të thotë kjo? Të kam dhënë gjithçka." "Po," tha ajo qetë. "Gjithçka përveç asaj që më duhet." "Dhe çfarë është ajo?"
Ajo u ngrit në këmbë, mori çantën dhe u afrua pranë tij. Diçka reale. Pastaj doli nga shtëpia duke e lënë Arbenin vetëm. Për herë të parë pas shumë vitesh, Arbeni ndjeu vetminë e vërtet. Shtëpia e madhe, luksoze tani duke I bosh. E ftohtë, pa jetë. Ai u ul në divan dhe për një moment mendja e tij shkoi tek Elira. Tek mënyra si ajo e priste çdo mbrëmje. Tek zëri I saj I qetë. Tek ndjesia e sigurisë që ai kishte edhe kur nuk kishte para. Dhe për herë të parë ai e kuptoi diçka që nuk e kishte parë kurrë më parë. Ai nuk kishte humbur thjesht një grua. Ai kishte humbur një jetë të vërtetë. Disa ditë më vonë, Arbeni vendosi të mësonte më shumë. Diçka brenda tij nuk e linte të qetë. Ai filloi të kontrollonte lëvizjet e Sarës. Jo nga xhelozia, por nga një ndjenjë e çuditshme që diçka më e madhe po ndodhte. Dhe ajo që zbuloi e tronditi. Sara nuk ishte vetëm me një burr. Ajo kishte disa burra të pasur, biznesmen, madje edhe një nga rivalët e Arbenit. Ajo nuk ishte në një marrëdhënie. Ajo po luante një lojë ku Arbeni ishte vetëm një nga pjesët. Kur e përballi, këtë herë nuk pati asnjë maskë. Po, tha Sara pa hezitim. Dhe, si mund të më bësh këtë? Shpërtheu Arbeni. Ajo qeshi lehtë. Si mund të bëj këtë? Seriozisht. Ajo ju afrua më pranë. Ti e le gruan tënde, sepse nuk ishte më mjaftueshëm e bukur për ty. Dhe tani po më pyet për moral. Ai mbeti pa fjalë, sepse ajo kishte të drejtë. Sado që dhemte ishte e vërtetë. Unë kur nuk të premtova dashuri, vazhdoi ajo. Ti e krijove atë histori në kokën tënde. Po gjithë ato që kemi kaluar kanë qenë për mua një marrëveshje, e ndërpreu ajo. Marrëveshje. Përshpëriti ai. Po, ti më jep jetën që dua. Unë të jap shoqëri. Kaq. Një marrëdhënie pa ndjenja, pa besnikëri, pa shpirt, vetëm interes. Kjo ishte pika ku gjithçka u thye përfundimisht. Arbeni e kuptoi se nuk mund të vazhdonte kështu. Ai kishte humbur shumë për diçka që nuk kishte qenë kurrë reale. Brenda pak javësh gjithçka përfundoi. Sara u largua pa dram, pa pendes. Dhe kësaj here, Arbeni mbeti vërtet vetëm, por dënimi I tij nuk mbaroi aty, sepse jeta kishte akoma një mësim për të dhënë. Dhe këtë herë do të ishte shumë më I dhimbshëm. Pas largimit të Sarës, gjithçka u shem më shpejt nga sa Arbeni kishte menduar. Në fillim, ai mendoi se do ta kalonte lehtë. Në fund të fundit, ai ishte një milioner. Kishte para, kontakte, fuqi. Mund të rindërtonte jetën e tij kur të donte. Por këtë herë nuk ishte aq e thjeshtë. Problemet nisën në biznes. Një nga partnerët e tij më të rëndësishëm u tërhoq papritur nga një marrëveshje milionëshe. Fillimisht, Arbeni mendoi se ishte thjesht një vendim biznesi, por më pas erdhën të tjera goditje. Investime që dështonin, projekte që ngeqnin, kontrata që anuloheshin në momentin e fundit. Ishte sikur gjithçka po shkonte kundër tij. Dhe shumë shpejt ai e kuptoi pse. Rivali I tij kryesor, I njëjti burr që kishte parë me Sarën në një nga fotot, po përdorte informacion të brendshëm për ta goditur. Informacion që vetëm dikush shumë I afërt mund ta dinte. Sara. Ajo nuk kishte qenë thjesht një marrëdhënie e gabuar. Ajo kishte qenë një rrezik. Një gabim që tani po I kushtonte miliona. Stresi filloi ta shkatëronte. Net pa gjumë. Mendime të vazhdueshme. Ankth që nuk e kishte ndjer kurrë më parë. Një mëngjes, ndërsa po përpiqej të ngrihej nga shtrati, ndjeu një dhimbje të fortë në gjoks. Frymëmarrja ju vështirësua. Duart filluan t'i dridheshin. Ai u rrëzua në dy sheme. Për herë të parë në jetën e tij, Arbeni ndjeu frikë të vërtetë. Kur hapi syt, ishte në spital. Mjekët I thanë se kishte qenë pranë një ataku të rëndë. Duhet të ndryshoni jetën tuaj, I tha doktori seriozisht. Stresi do t'ju shkatërrojë. Arbeni nuk tha asgjë, vetëm shikonte tavanin dhe mendonte. Në atë moment të qetë larg zhurmës, larg luksit, larg gjithçkaje, ai filloi të shihte jetën e tij ndryshe. Ai mendoi për fillimet e tij, për ditët kur nuk kishte asgjë, por ishte I lumtur. Dhe mbi të gjitha, ai mendoi për Elirën. Ajo nuk kishte qenë perfekte, por kishte qenë reale. Ajo nuk kishte qenë e bukur sipas standardeve të botës së tij të re, por kishte qenë e bukur në mënyrën që kishte më shumë rëndësi. Ajo e kishte dashur pa kushte.
Dhe ai e kishte hedhur poshtë këtë dashuri sikur të mos vlente asgjë. Pas disa ditësh në spital, Arbeni mori një vendim. Një vendim që i duke i pamundur më parë. Ai do ta kërkonte Elirën. Jo për ta kthyer gjithçka si më parë, sepse e dinte që ndoshta ishte tepër vonë, por për të kërkuar falje, për të thënë atë që nuk e kishte thënë kur. Gabova. Kur arriti në shtëpinë e saj të vjetër, dera ishte mbyllur. Ai pyeti fqinjët, dhe ajo që mësoi e la pa fjalë. Elira nuk jetonte më aty. Ajo ishte zhvendosur, por jo thjesht për të filluar nga e para. Ajo kishte ndryshuar jetën e saj. Me ndihmën e disa kontakteve, Arbeni më në fund e gjeti. Dhe ajo që pa e tronditi më shumë se çdo gjë tjetër. Elira nuk ishte më gruaja e thyer që kishte lënë pas. Ajo ishte e fortë, e sigurt në vetvete, madje e suksesshme. Ajo kishte hapur një biznes të vogël që tani po rritej çdo ditë. Njerëzit e respektonin, e vlerësonin, dhe më e rëndësishmja, ajo duke e lumtur, vërtet e lumtur. Pa të, kur u përballën momenti ishte i rënd. Elira e pa drejt në sy, pa urrejtje, por edhe pa dashuri, vetëm qetësi. Çfarë do, Arben? Pyeti ajo. Zëri i saj nuk dridhej më. Ai ndjeu një ngushtim në gjoks. Erdha të kërkoj falje, heshtje, për gjithçka. Ajo e dëgjoi pa e ndërprer. Pastaj mori frym thellë. E pranoi faljen, tha ajo. Fjalë të thjeshta, por jo ato që ai priste. Dhe a ka ndonjë mundësi që ne? Jo. Ajo e ndërpreu. But, por vendosur. Ka kaluar, Arben. Në atë moment, ai e kuptoi të vërtetën më të dhimbshme. Disa gjëra nuk mund të rregullohen. Disa njerëz nuk të presin për gjithmonë. Dhe disa gabime të kushtojnë gjithçka. Arbeni u largua atë ditë ndryshe nga si kishte ardhur. Jo më si një milioner i fuqishëm, por si një njeri që më në fund kishte kuptuar vlerën e asaj që kishte humbur. Por shumë vonë. Në fund ai kishte ende para, por nuk kishte më atë që parat nuk mund ta blejnë. Dashurinë e vërtet, besimin, dhe një familje që e donte për atë që ishte, jo për atë që kishte.